Njëri i humbi jetën në Vlorë gjatë një konflikti mes dy vëllezërit Kleviz dhe Novruz Merkaj, të cilët u arrestuan nga policia. Mes ditën e së martës, tre shtetasit u grindën me njëri tjetrin në lagjen Partizani të Vlorës në një rrugë të ngushtë pa kalimtar. Pas janë goditur me njëri tjetrin për disa minuta, Armando Rapa, 22 vjeç, është gjetur në tokë pa ndjenja nga disa banorë të kësaj lagjeje, të cilët lajmëruan me njërë sallën operative të policisë Vlorë. Dëshmitarët okulari thanë policisë se fillimisht dëgjuan të shara dhe më pas dëgjoheshin goditje dhe rënkime. Kur u afruan në ngushticë, gjetën Armando Rapaj në shesh pa ndjenja i mbuluar me gjak. Rapaj u dërguan në spital, por kishte marrë goditje në kokë dhe nuk mundi dot të jetojë. Në ambientet e spitalit u vurej një prezencë e madhe e familjarëve të viktimës dhe të dyshuarve si vrasës për shkak se kishin lidhje krushqie. Dy autorët e dyshuar, vëllezërit Merkaj, kanë përbashkëshorë dy kushurirat e viktimës. Zënë nga në familje, mendohet që tjetë edhe motivi kryesor i kësaj grindjeje që përfundoi me vdekjen e të riut. Policia pak minuta pas vrasjes arrestoi 27-vjeçarin Klevis Merkaj, ndërsa pak orë pas ngjarjes u arrestua edhe vllai tjetër i tij më i vogël, Novruz Merkaj.